këtë edicion do të ndiqni. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në mbledhjen e qeverisë ka paraqitur masa të reja anti-Covid. Në mesin e tyre është ndalimi i qarkullimit të qytetarëve nga ora 22 deri në 5, përveç në raste urgjente. Gjithashtu institucionet publike dhe private të arsimit parauniversitar do kalojnë online nga 12 deri më 18 prill, ndërsa ato universitete nga 6 deri më 18 prill. Ditën e djeshme, Vjosa Osmani u zgjodh presidente e vendit. Ajo në zgjedhjet e 14 shkurtit garoi për deputete me listën vetvendosis dhe u prezantua si kandidate për presidente. Ne pyetëm qytetarët e Gjakovës se si e pritën fitoren e saj dhe se çfarë presin ata pas kësaj lëvizje politike. Aktualisht është një numër i lartë të infektuarve me COVID-19 në spitalin Isa Greza. Duke u trajtuar, janë 93 pacientë të infektuar me koronavirus. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në mbledhjen e qeverisë ka paraqitur masat e reja anti-Covid. Në mesin e tyre është ndalimi i qarkullimit të qytetarëve nga ora 22 deri në 5, përveç në raste urgjente. Gjithashtu, institucionet publike dhe private të arsimit parauniversitar do kalojnë online nga 12 deri më 18 prill, ndërsa ato universitare nga 6 deri më 18 prill. Qeveria e Kosovës ka miratuar masat e reja anti-Covid të prezantuara nga Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia. Në mesin e tyre është ndalimi i qarkullimit të qytetarëve nga ora 22 deri në orën 5 të mëngjesit, përveç në rastet urgjente. Gjithashtu, institucionet publike dhe private të arsimit parauniversitar do të kalojnë online nga 12 deri më 18 prill, ndërsa ato universitare nga 6 deri më 18 prill. Shërbimet e gastronomisë obligohen të pezullojnë aktivitetin e tyre nga data 7 prill deri më 18 prill. Shërbimet e gastronomisë lejohen të punojnë vetëm me shërbim merr me vete, dërgesë me porosi dhe drive-thru. Nga dita e mërkur me datën 7 prill deri në ditën e diel me datën 18 prill, përveç masave tjera të përgjithshme dhe bazuar në ligjin për parandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19 dhe dispozitat në fuqi, do të ketë edhe masa të tjera, siç janë institucionet publike dhe private të arsimit parauniversitar, do të organizojnë online gjitha aktivitetet mësimore, nga data 12 prill deri me datën 18 prill do të vazhdojnë pra online, sepse për arsimin parauniversitar vetëm jemi në pushim. Konviktet dhe menzat pezullojnë aktivitetin e tyre nga data 7 prill deri me datën 18 prill 2021. Ndalohet veprimtaria e qendrave tregtare të mbyllura përveç shërbimeve esenciale në kuadër të tyre siç janë marketet ushqimore dhe farmacit nga data 7 deri me datën 18 prill. Shërbimet e gastronomisë do të pezullojnë aktivitetin e tyre nga data 7 deri me 18 prill dhe të njëjta ndalohen edhe në hapësirat e brendshme të shërbimeve gastronomike të marketeve, furrave të bukës, burektoreve, qebaptoreve, pikat e shitjes së karburantëve. Shërbimet e gastronomisë do të lejohen të punojnë vetëm me shërbim take away, dërgesë me porosi dhe drive-thru. Në vendimin e qeverisë së Kosovës thuhet se konsumatorët janë të obliguar të respektojnë distancën fizike prej 2 metrave. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti pas vendimit të qeverisë për masat e reja anti-Covid tha se një gjë e tillë ka qenë e nevojshme. Ai tha se në të 2 javët e fundit kemi pasur rritje të rasteve të cilat kanë tejkaluar kulmin e 2 dhjetorit të vitit të kaluar. Pra, ndalohet veprimtaria qendrave të mbyllura tregtare përveç shërbimeve esenciale në kuadër të tyre siç janë marketet ushqimore dhe farmacit, si dhe shërbimet e gastronomisë obligohen të pezullojnë aktivitetin e tyre nga data 6 prill deri më 18 prill. Në hotele dhe akomodimet të ngjashme shërbimi i pijeve dhe ushqimeve lejohet vetëm në dhoma. Me masat e reja po ashtu ndalohet veprimtaria tregjeve publike të automjeteve dhe kafshëve.
Sipas vendimit të qeverisë, shërbimet e gastronomisë lejohen të punojnë vetëm me shërbim merre me vete, dërgesë me porosi dhe drive-thru. Ndërkaq, bartja e maskës duke mbuluar hundën dhe gojën është obligative në të gjitha rastet. Ne kemi marrë mendim edhe nga gastronomët e Gjakovës. Në mbledhjen e sotme të qeverisë së Kosovës është vendosur që gastronomia të mbyllet nga data 7 deri me datën 18 prill. Lejohet që gastronomët të ofrojnë vetëm shërbime take away, merr me vete dhe drive-thru. Ky vendim është i papranueshëm për gastronomët e komunës së Gjakovës, thot përfaqësuesi i këtij sektori Epikat Hoxha, i cili thekson se vetëm janë njoftuar për vendimin dhe nuk janë konsultuar nga Ministria e Shëndetësisë. Tashmë edhe një vit u bë që është sektori më i dëmtuar, sidomos tash në sezon ku jemi kaim pranë në verë kur pritet luksi pak më i madh i punës, ku presim ta marrin veten pak më shumë. Është marrë vendim arbitrar nga ana e qeverisë, na kanë thirrë në mbledhje që të më konsultu për këtë mbyllje që ka bëhet, po s'ka qenë mbledhje diskutimi, po ka qenë mbledhje vetëm na tregu që është marrë ky vendim. Dëmtimet normal që janë të mëdha, është sektori vetëm në Kosovë që është dëmtuar më shumë ti. Ja lënë të seket që edhe ato lëmosha që ne bati jap qeveria më herët 170 euro për pagat punëtorëve dhe 290 euro për biznese, janë mbi 8000 biznese që nuk i kanë marrë akoma këto. Kafeteritë dhe restorantet kanë respektuar masat mbrojtëse, andaj Hoxha thotë se janë në kontakt të vazhdueshëm me shoqatën e gastronomëve të Kosovës dhe në koordinim me ta do të organizojnë masa kundërshtuese për këtë vendim. Na veç që kanë kundërshtu, edhe domethënë janë një zëri me shoqatën e gastronomëve të Kosovës, me gjitha qytetet që do të vërtetojnë së bashku. Sektori i gastronomisë është më i goditur nga pandemia COVID-19. Dëmët konsiderohen të pariparueshme, andaj ata kërkojnë nga qeveria kompenzim për humbjet që kanë pësuar. Ditën e djeshme, Vjosa Osmani u zgjot presidente e vendit. Ajo në zgjedhjet e 14 shkurtit garoi për deputete në listën vetëvendosjes dhe u prezantua si kandidate për presidente. Ne pyetëm qytetarët e Gjakovës se si e pritën fitoren e saj dhe se çfarë presin ata pas kësaj lëvizje politike. Pas një drame politike disa ditore, më në fund lëvizja vetëvendosje dhe subjektet minoritare jo serbe me ndimen e lidhjes demokratike të Kosovës në opozit, arriti të siguroj votat e mjaftueshme për të zgjedhur Vjosa Osmanin presidente të Republikës së Kosovës. Osmani, e cila në zgjedhjet e 14 shkurtit garoi për deputete në listën e vetëvendosjes për zgjedhjen e saj presidente në Kuvendin e Kosovës, mori 71 vota, nga 82 deputet sa morën pjesë në votim. Ne pyetëm qytetarët e Gjakovës se si e pritën fitoren e Vjosës dhe se çfarë presin pas kësaj lëvizje politike. Unë si qytetar i këtij shteti, që ka prodhuar gjithmonë kulturë, art dhe ka prodhuar intelektual të mëdhej, e kemi prit pak si me një frikë që ndoshta do të bojkotohet dhe nuk do të zgjedhet Vjosa. Zgjedhja Vjosa Osmanit është një fitore e madhe për demokracinë dhe një fitore e madhe kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Unë e prit më përpara se Vjosa Osmani më koni sigur që zgjedhet për presidente edhe për çmërit janë shumë të mëdha. Kem pas dëshirë, i ka ardhur vaktin, megjithëse edhe ata që kanë kaluar nuk kanë qenë çkshi, sa kanë mujt kanë bon, po mirë po duhet më pas në rrim. Çdo sa djeka u kon të rabor sa dash dielli. Egzoft ato 5 vjet, i shkoft puna morë, s'kur ka dëshirë në Vjosa. Të tjerët shprehen se me padurime pritën këtë fitore të saj, është fitore e vonuar, por më në fund u arrit. Mendoj që shumica popullatës dërmuese e kena prit me shumë gëzim, me një atmosferë pozitive, domethënë më në fund që u zgjell. Përçmërit janë të mëdha, domethënë na shpresojmë që ka më punu marë, mire, ashtu që si që dëshiron populli. Tash të mas, ja kemi dhënë votën me knatësi edhe ata me na kthy neve me të mira. Sidomos pensionierave, kemi punu ka 40 vjet, marrin socialin 2 fish, na s'marrin veç atë pension. Kemi prit shumë me gëzim. Jemi të kënaqur të gjithë qytetarët që kanë votuar. Kështu që uroj suksese, votutje, gjithë të mirët. Shpresojmë se është një lajm shumë i mirë për gjithë popullin e Kosovës.
Disa qytetarë të tjerë presin që presidentja së pari të mirët me ligjin e votës për diasporën dhe vettingun, përndryshe ishte një fitore e shumë pritur, than ata. Gëzu që është zgjedh Vjosa dhe pres nga ajo që mas pari të bëj ligjin për bashkëpunëtorët për me pas drejtat për me votu, edhe tjetra këtu vettingun. Pasi që i ka marrë 300.000 vota, ajo është unë e ditur, s'ka pas nevojës më dalën gjithë dhe thënë. Shpresojmë që detarëve të punojnë, të presim shumë përsej. Vjosa Osmani me votat e deputetëve të kuvendit tani më u zgjodh presidente e Kosovës me mandat 5 vjeçar. Ajo është 39 vjeçare, nën e 2 fëmijëve. Është presidentja e dytë grua e zgjedhur në Kosovë pas Atifetej Jagës. Aktivistë të shoqërisë civile përmes një proteste të organizuar të hënën në oborin e rektoratit të Universitetit të Prishtinës kanë kërkuar përjashtimin e Ardian Kastratit nga UP-ja. Ai sipas organizatorëve po akuzohet për gjuhë seksiste ndaj presidentes Vjosa Osmani. Kastrati të dielën kur edhe po zgjidhej presidentja Vjosa Osmani ka bërë një status në profilin e tij në Facebook duke cituar një përshkrim të shkrimtarit Fajkonica, i cili është marrë si ofendim ndaj saj. Gjithmonë më ka pëlqyer shumë satira e Fajkonicës. Në një shkrim të butuar në gazeta Dielli, mes tjerash gjeta këtë përshkrim satirik të Konicës për një ir zyrtare të lartë të Stambollit që sonte më bëri të qesh me lot. Një fshatarke me një bark si kad e me këmbë si magje, me një palë të trasha e të pjekura e me një fytyrë të fryrë e të kuqe si piper tohurit, ka shkruar ai. Më vonë Kastrati e ka fshirë postimin e më pas ka mohuar se ai i është kushtuar Osmanit apo kujt do tjetër. Postimi i Kastratit, i cili është edhe deputet i Partisë Demokratike të Kosovës, ka ngjallur reagime të shumta duke kundërshtuar atë. Para rektoratit të Universitetit të Prishtinës është mbajtur protestë për shkarkimin e profesorit të këtij universiteti, Ardian Kastrati. Në një prononcim para mediave, Liridona Siarina, njëra prej aktivisteve që është marrë me këtë organizim, tha se seksistët nuk duhet të paguhen me taksat e qytetarëve. Kjo deklarat e cila është cilësu si satirike, asësi nuk është satirike dhe një qasje tillë nuk guxon asësi të lexohet si gabim, i cili mund të amnistohet edhe të tejkalohet si rast izoluar, por duhet lexuar si një mendësi e tabluar e cila është thellësisht patriarkale. Ne jemi dëshmitarë që kjo mendësi është dominante ndër personat publik, kryesisht burrat, cilët vazhdojnë të konsiderojnë gratë thjesht si objekte, duke u acenu kështu integritetin e tyre. Kjo gjuhë e cila prodhon gjuhë të urrëties është një ndër shkaktarët kryesor të nështrimit të grave, dhunës dhe vrasjes së tyre. E kur kjo bëhet prej personave publik, e aq më shumë persona universitar, kjo gjë është e patollerueshme edhe duhet me u dënu. Tutje u kërkua përjashtimi i Ardian Kastratit nga stafi akademik i Universitetit të Prishtinës. Ne sot këtu e kundërshtojmë fuqishëm këtë mendësi të shpërfaqur nga Kastrati dhe kemi 3 kërkesa kryesore. Përjashtimin e Ardian Kastratit nga stafi akademik. Ne kërkojmë nga rektori i UP-s që menjëherë të iniciojë rast pranë Këshillit të Etikës lidhur me këtë deklarat dhe të kërkojë përjashtimin e tij për shkelje të kodit të etikës dhe promovim të gjuhës së urrëties. Rektori duhet që menjëherë të themeloj gjithashtu një komision hetues i cili do të hetoj procesin e punësimit të Ardian Kastratit në stafin akademik. Na kërkojnë që të shkarkohet Ministri i Arsimit të shkarkojë Këshillin Drejtues të UP-s për zvarritje të miratimit të rregullores dhe për parandalim dhe mbrojtje nga ngacmimet seksuale. UP-ja duhet menjëherë me miratu draft rregulloren për parandalim dhe mbrojtje nga ngacmimet seksuale, ashtu siç është dorëzuar nga grupi punues. Edhe kjo gjë duhet të bëhet deri të premten. Aktivisti Ron Gjinovci ka thonë se nuk mundet me qenë rastësi një deklaratë seksiste për fizikun e dikujt në momentin që zgjedhet presidente. Me faktin që ka fshirë statusin e ka kuptuar që ka rënë në vëmendjen e publikut dhe nuk dihet se në çfarë gjendje ka qenë apo në ndikim të narkotikëve. Ai tha se sot u kërkua përjashtimi i Ardian Kastratit. Sot u kërku përjashtimi i Ardian Kastratit dhe u kërku që rektori ta inicoj këtë procedurë. U kërku që rektori po ashtu ta inicoj procedurën e hetimit të punësimit të tij, sepse media dje kanë raportuar që kur është punësu para 10 vjetëve ose më shumë, është punësu në rrethana të dyshimta.
kësaj radhë na kena me shku deri në fund. Shoqënia jonë o përcaktu për reforma, këta duhen me kuptu, edhe kjo e kap edhe upën. Edhe fakultetet, edhe universitetet e tjera publike. Nuk është e njëjtë sikurse më than Agim Veliu, sikurse një person i universitetit dhe qysh i mëson ky studentët me axhu. Kjo është politik fare, po të bënte cili do profesor do të përballej me të njëjtin reagim. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka deklaruar sot se zgjedhja e Vjosa Osmanit në krye të shtetit tregon se Kosova ka hyrë në monizëm. Ai ka akuza edhe ndaj deputetëve të opozitës, të cilët nuk ju kanë përmbajtur qëndrimit partijak për të mos votuar Osmanin. Haradinaj ka thënë se mënyra se si pozita siguroi korumin dëshmon se vendi nuk e presin ditë e mira ashtu siç të njëjtit kishin premtuar. Dje u vërtetu që fitu shteri të zgjedhjeve, pra kanë mungesë guximi që të veprojnë si e parashe demokracia, po ashtu u tregun zot, edhe u tregu se kanë prirje për kontrabandim, pra të votës. Dje ajo që ka ndodhur nuk është në nderin e Kosovës së demokracisë tonë, pra u zgjedh presidentja me kontrabandim votës, me deputet që për profitime të aty për atyshme, pra të tërsun vullnetin e votuesve të tyre. Haradinaj tha se me zgjedhjen e Osmanit në krye të shtetit, Kosova ka hyrë në monizëm, pasi siç tha ai, pas secilit post të lartë shtetëror qëndron kryeministri Albin Kurti. Gjithë kjo është i tregues pra që për Kosovën nuk priten ato ditë mira që i kanë premtuar, sepse kemi të bëjmë pra me një mashtrim edhe me një sistem që është i një partije, edhe që kuptohet sot president, kryeministër, kryeparlamentar, kryetar partije është një njeri, është Albin Kurti, në një mënyrë ne po kthehemi monizëm. Kreu i AK-s është arsyetuar për mosurimin e presidentes së sapo zgjedhur Vjosa Osmani, duke thënë se me të është krijuar një pushtet absolut në vend. Kemi një pushtet absolut të zotrit Kurtit, zoni Osmani është vetëm presidenti e zotrit Kurtit, edhe shohim pra se kemi hyrë në monizëm. Aktualisht është një numër i lartë të infektuarve me COVID-19 në spitalin Isa Greza. Duke u trajtuar, janë 93 pacientë të infektuar me koronavirus. Tashmë ka kaluar një vit që kur është shënuar rasti i parë me COVID-19 në Kosovë. Ndërsa në spitalin Isa Greza në Gjakov janë bërë më shumë se 9 muaj që kur kanë filluar të trajtohen pacientët e infektuar me këtë virus. Doktor Sadrik Astrati është njëri ndër mjekët të shumë të këtij spitali që po trajtojnë rastet me COVID, prej të cilëve potencon se aktualisht të hospitalizuar janë gjithsej 93 pacientë. Në spitalin Gjakovës janë 93 pacientë hospitalizuar, prej të cilëve domthon 76 janë pozitiv, 10 kanë rezultuar negativ dhe 7 pacientë janë në pritje të konfirmimit, domthon në pritje të rezultateve derisa të na vinë. Sa i përket gjithë në pacientë, do thotë 54 pacientë janë në oksigjen terapi, janë edhe format më të rënda në pacientët që janë në mjekimin intensiv, ku një është në respirator dhe 2 janë në CPAP. Ndërsa sa i përket kapaciteteve spitalore, si qëndron aktualisht spitali? Spitali i Gjakovës, sa i përket kapacitetet ka do thotë përfshirësisht 135 shtretër në dispozicion, ku 93 janë pacientë që janë duke u trajtuar këtu. Ekzistojnë diku edhe 42 shtretër lirë për çdo eventualitet. Doktori Kastrati ndër të tjera tregon edhe disa nga simptomat kryesore të këtyre pacientëve. Gjendja e tyre është domthonjë me ankesat polimorfe që qysh nga fillimi i pandemisë ende vazhdojnë ato ankesat që kanë qenë si në valën e parë, afërsisht të dytën, kanë pengesa në frymëmarrje, kanë ethë, kanë temperaturë, kanë plagështi trupore, kanë humbje oreksi, nuk i dallojnë domethënë erat të shihet. Këto janë përgjithësi ankesat kryesore me të cilat ballafaqohen pacientët. Vlen të theksohet se bazuar në raportin e 24 orëve të fundit, COVID pozitiv janë gjithsej 2 mjek të spitalit Isa Grezda, 5 infermierë si dhe 2 të tjerë nga stafi i spitalit.
Gjithashtu nga Shqipëria janë gjithsej 10 pacient që po trajtohen këtu. Rreth 3.000 punëtorë shëndetësor janë vaksinuar me AstraZeneca. Është duke vazhduar edhe në ditën e 6 vaksinimi punëtorëve shëndetësor në sallën 1 tetori në Prishtinë. Janë rreth 3.000 punëtorë shëndetësor që janë vaksinuar me vaksinën anti-Covid-19. Afër 3.000 punonjës shëndetësor janë vaksinuar kundër Covid-19 nga 30 marsi, kur dhe filloi vaksinimi në sallën 1 tetori. Këtë ka bërë të ditur zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë Faik Hoti. Gjatë ditës sotme deri në mesditë janë vaksinuar mbi 140 profesionistë shëndetësor në sallën 1 tetori dhe në qendra tjera të Kosovës ku ka filluar vaksinimi, ndërsa në total po i afrohemi shifrës prej rreth 3.000 të vaksinuar brenda këtyre ditëve. Ai ka thënë se janë të kënaqur me gatishmërinë e mjekëve për të vaksinuar. Realisht kemi pasur pritje të tjera, do kemi dashur që të shohim më shumë mantelbarë që vinë dhe vaksinohen dhe ne u bëjmë thirrje që ta shfrytëzojmë këtë mundësi për të vaksinuar dhe për të krijuar një imunitet aktiv në mbrojtje kundër Covid-19, duke qenë që ata janë edhe grupacioni më i rrezikuar. I mirë kuptojmë ndonjëherë mungesat që për shkak të një vikendi apo feste nuk mund të jenë prezent në fushatën e vaksinimit për të vaksinuar, po do të ishte shumë mirë që të shfrytëzohet kjo mundësi, të mos bëhet asnjë lloj kalkulimi dhe të krijohet imuniteti apo mbrojtja kundër Covid-19. Pra të martën fillon vaksinimi atyre në sektorin privat, ka theksuar Hoti. Kryetari i komunës së Deçanit, Bashkim Ramosaj, është kundër shtrëngimit të masave të paralajmëruara nga Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia. Sipas tij, kjo do të dëmtonte rënd ekonominë e vendit, për çka thotë se do të duhej të bëheshin kalkulimet paraprake. Kryetari i komunës së Deçanit, Bashkim Ramosaj, ka folur rreth masave të cilat janë marrë me qëllim të parandalimit të virusit Covid-19, përfshirë ekonomitë familjare dhe bizneset. Çdo kush që mendon të bëjë mbyllje totale edhe të numrin e masave të shtoj të bëjë më rigoroze, është me kalkulu në aspektin ekonomik. Kalkulimi në aspektin ekonomik është kur buxhetin e shtetit e vjen e vunë përballë pandemisë dhe menaxhimit me to sepse është një kohë gjatë thuhet që bizneset, ekonomitë familjare, jo vetëm komuna e Deçanit, por në Kosovën nuk e kanë standardin që e kanë pas më herët. Dhe është dashur të mendohet që në rast se restriksionet e masave do jenë më të larta se tashtit, është dashur të mendohet edhe në aspektin ekonomik si mundëm ju ndalë këtu në ekonomive familjare ndihmë dhe po ashtu edhe bizneseve, po të cilat nuk është kuptim as ky qytet as shteti i Kosovës. Sa i përket menaxhimit me pandemin, Ramosaj thotë se deri më tash ja ka dalë shumë mirë, por se rritja e numrit të personave të infektuar me virusin SARS-CoV-2 po shkakton vështirësi. Është vështirë menaxhueshme realisht, sepse kemi familje që thuhet janë edhe në skemën sociale që po përjashtim, nuk e këshyr anën financiare, mirë po Covidi i prek gjithë dhe është tepër vështirë kur një familje të kërkon ndihmë dhe ti nuk i ke mundësitë buxhetore për me i ndalë ndihmë. Kjo është ajo që në këtë farë kohë kur je menaxher i një situate të mundon më shumë dikur nuk i mundësi buxhetore me i dalë dikujt ndihmë. Sipas IKSHPK-s, gjatë javës së kaluar në komunën e Deçanit, 56 persona kanë rezultuar pozitiv me sëmundjen Covid-19. 97 të tjerë janë shëruar plotësisht, ndërsa 2 persona kanë ndruar jetë si pasojë e këtij virusi. Në total, në komunën e Deçanit janë të identifikuara 1058 raste me virusin SARS-CoV-2. Prej tyre, 859 të shëruar plotësisht, 28 kanë humbur jetën dhe 171 raste aktive. Në vazhdim të ndjekim grafikën e parashikimit të motit për ditët në vijim. Pas së të ndamit, i ndjekim edhe njëherë disa nga informacionet më kryesore të këtij edicioni.
Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në mbledhjen e qeverisë ka paraqitur masa të reja anti-Covid. Në mesin e tyre është ndalimi i qarkullimit të qytetarëve nga ora 22 deri në 5, përveç në raste urgjente. Gjithashtu institucionet publike dhe private të arsimit parauniversitar do kalojnë online nga 12 deri më 18 prill, ndërsa ato universitete nga 6 deri më 18 prill. Ditën e djeshme, Vjosa Osmani u zgjot presidente e vendit. Ajo në zgjedhjet e 14 shkurtit garoi për deputete me listën vetëvendosjes dhe u prezantua si kandidate për presidente. Ne pyetëm qytetarët e Gjakovës se si e pritën fitoren e saj dhe se çfarë presin ata pas kësaj lëvizje politike. Aktualisht është një numër i lartë i të infektuarve me COVID-19 në spitalin Nisa Grezda. Duke u trajtuar, janë 93 pacientë të infektuar me koronavirus. Këtu merr fund ky edicion i lajmeve. Për më shumë vizitoni portalin syrivizvision.tv. Mirupafshim.